Ama sot akoma nuk e kemi sistemin mbyllur që të ta sjellim titullin e pronësisë në telefon në mënyrë digjitale me vulë elektronike. Kështu që kjo do të kërkoj edhe një pjesë të viteve të këtij mandati, por do të jetë edhe kjo brenda mandatit. Dhe parafiturojeni se do të jemi në atë moment që duhet i paimagjinueshëm sot, por që ne po i afrohemi, sepse është një punë jashtëzakonshme, të mërshme, që gjithë letrat e hartat e mbivendosjet e historitë e pronë të futen të gjitha në një sistem digital ku mos ketë më diskutim se ku është kufiri im, ku është kufiri jot, dhe askush mos fusi do të duart, sepse do të bëhet një teknologji të super avancuar që do tjetë e pat lëvishme. Dhe ti bësh aplikimin, më duhet hipoteka, dhe hipoteka do të vi brënda sekondës njësoj si që të vjen mesajë kur të qonë mesajë. Si që qonë sot mesajë, si je, atjeri përgjithë që kemi si dukesh, në një shpejtësi, ti të nxjerrësh hipotekën nga kadastra. Dhe kjo është diçka që së është fantashkencë, për diçka për cire ne popunojmë sot dhe dhe ndodhi brënda këti mandati. Por, ama, sot nuk ka nevoj për sportel, as një hipotekë. Dhe ne në 2022, duke filluar nga janari, dhe pasat do të mbyllim gjitha sportele, nuk do ketë më sportele në Shqipëri. Për të shku dhe për të bëhë aplikime. Që do thot që kjo, në baset i save, mund t'ju vi, por si shna erdi pandemia, që nuk nga pytim, dhe nga vurit gjithve në kushtin që duhet lëviznim në një mënyrë tjetër, dhe të gjithë faktikisht shfrytzuan i Albanian, që ndryshe asë do të kishin shfrytzuar në njëherë një pjesë e madhe, këshu do të bëjmë në mesportelet. Do të ndodhi dhe pastaj të gjithë do adaptohen, sepse është fatkesi që ndërkohë që e kemi të mekanizën presim dhe kostoja atjetë e madhe e përbashkët, kostoja juaj dhe kostoja jonë. Kostoja jonë që marim malkime, e marim sharje, e marim përqeshje, për shkak të njerëzisht papërgjeshëm këtu e atje. Dhe kjo nuk është një çështje ndrojë njerëzit, se mund të ndrosh njerëzit sa të duash, nëse nuk ndronë sistemin, prapë se prapë kthehesh në pikën A. Kështu që me këtë sistem të ri, ne do të bëjmë mundur që e para, shërbimet merren online. E dyta, në të gjitha ato raste, kur ti has një problem me shërbimin, ti ke platformën Shqipëria që duam, ku ti e përcjell drejt për drejt ankesën. Dhe mbas ekranit, që ti jemi të qartë, kur shkojmë te Albania, ose kur shkojmë te platforma, janë me qindra njerëz që janë aty për të marrë me kërkesën tënde sipas fushave. Dhe sistemi i ri i shërbimit, do të ta sqaroj më mirë drejtoria, është i tillë që në mënyrë kompjuterike nxjerr me pull të kuqe aty, me vit kuqe, me shenjë të kuqe, të gjitha rastet kur qytetarët kanë aplikuar dhe afati është shkelur. Dhe në atë moment, titullari, ministri, qeveria, e marrin vesh me herë që qytetarit X nga fshati Y, që nuk ka as njohje, as lidhje, as mundësi të marrë rrugët, as mundësi të paguaj, i është shkela fati. Dhe në atë moment fillon procedura e hetimit. Dhe elementin mbështetës, qofti i shërbimeve, qofti platformës, është njësia e re antikorupcion që kemi ndërtuar. Por, puna e njësisë antikorupcion është për të marrë masa për ata që kanë penguar qytetarit, ndërkohë që qytetarit në atë moment e ka zgjidhur çështjen. Pra, i ka ardhur ajo që ka kërkuar e drejta që i ka takuar. Ky është një revolucion që do të transformoj rrënjësisht marrëdhëniet e qytetarit me shtetin, një revolucion që për ndryshe
nëse do na kishte qelluar që këto biseda dhe këto sfida të kishim 20 vjet më parë, nuk do të ishte i mundur. Sepse vendet që ne shohim me zili